Qendra Betania, ku strehohen fëmijët jetim të braktisur dhe me probleme sociale, ka qenë ndalesa e fundit e Papa Franceskut para largimit të tij nga Shqipëria. Nga kisha e kësaj qendre, Papa Francesku ka përcjell mesazhin se ne nuk duhet ta masim çdo gjë me masën e paras. Kjo qendër dëshmon se është e mundshme një bashkëtesë mes njerëzve të ndryshëm e me fe të ndryshme. Mirësia është ajo që na bën të heqim dorë nga hakmarrja. Paraja nuk na kënaq. Ne duam të marrim dashurinë që na dhuron Zoti. Nuk dua të masim çdo gjë me masën e lekut. Kjo është e rrezikshme. Vizita e Atit të Shenjtë është përjetuar me emocion nga të gjithë pjesëmarrësit që kishin ardhur për të ndjekur nga afër Papa Franceskun. Ardhja Papa Franceskun thashë i lumturie madhe për ne. Me të vërtetë ishte një kënaqësi e madhe jo vetëm për mua, por për gjithë popullin shqiptar. Ishte çik emocionuese, por gjithsesi e kalova. Po se ishte hera parë që shoh një papë dhe si thuat, dridhe gjithë trupi. Për fëmijët dhe drejtuesit e qendrës Betania, emocionet dhe gëzimi për vizitën e Papa Franceskut i kishin bërthyer prej disa ditësh. Televizioni ja një report udhtoi drejt kësaj qendre, qysh në orët e para të mëngjesit të së dielës, për të ndjekur përgatitjet. E ajo çka binte në sy tek ajo qendër ishte qetësia, paqja e dashuria që mbretëronte. Presidentja e shoqatës Betania, Antonieta Vitale, ka përcjell emocionet e saj jo vetëm për vizitën e Papa Franceskut në Shqipëri, por edhe sepse Ati i Shenjtë zgjodhi qendrën Betania për të përmbyllur vizitën e tij. Jemi të nderuar për këtë që ai ka bërë, kemi kohë që jemi përgatitur. Jemi shumë të lumtur dhe të emocionuar, se na ka zgjedhur ne, sepse ndoshta ai njeh realitetin e Betanias dhe ne në Itali kemi strehuar shumë shqiptar kur vinin me gomone. Tani ata janë rritur dhe janë bërë prindër dhe kanë fëmijë. Kjo është dhurata më e mirë që Zoti mund të na jepte. Maria Teresa Martinelli, vullnetare në këtë qendër, thotë se vizita e papës është një emocion i madh dhe shton se përgatitjet kanë filluar prej muajsh. Unë jam nga të parat vullnetare dhe në Itali. E kemi ngritur gjithçka nga e para për të bërë diçka për njerëzit, jo vetëm të luteshim. Dhe kështu lindi shoqata në vitet 90, kur morëm vesh për ardhjën e papës ishte kënaqësi e pamas. Kemi mbetur pa fjalë. Kemi disa muaj që përgatitemi dhe ka qenë një tjetër kënaqësi edhe përgatitja. Jam personalisht shumë e kënaqur që papa zgjodhi Shqipërinë si vendin e parë në Europë për të vizituar. Ndërsa ky 23 vjeçar, i cili quhet Mirjan Jani, është një ndër 7 fëmijët e parë të ardhur në këtë qendër. Vizita e papës për të konsiderohet si përmbushje e të gjitha mundimeve e sakrificave që është bërë në këtë qendër për fëmijët në nevojë. Kujtimi i ardhjes Papa Franceskut do të jetë një nga kujtimet më të bukura, domethënë, dhe një nga kujtimet më të këndshme që do kem gjatë gjithë jetës sime. Besoj se me këtë do kem arritur pikun e takimeve të mia me njerëz të famshëm.